Ai për shembull brenda historisë vet më tregoi dhe si një vajzë, mosha ajo sot ishte 47 vjeç sa është ky djali. Djali sot ai fëmia i vogël është 47 vjeç dhe është përdhunuar në moshën kur ka ngel jetim në 85-ën, në vitet 85, dhe personi ishte komandant divizioni në një nga repartet këtej rreth e rrotull Tiranës. Në atë petkun e asaj... Këta kanë qenë njerëz ndërkohë general, njerëz të martuar me familje... Po, me një familje shumë familje të shkëlqyer, që ai djali e ka marrë atë sekretin me vete... në detajin e djalit, po, do më thënë, ideja është kjo që pushteti, problematika e pushtetit është gjenerimi i një force kundrejt atij që nuk ka. Ktu është e gjithë loja. Pra nëse ne kemi dhe po ndërtojmë një shoqëri e cila nuk arrin dot. Lutem tani, ai është general. General është mbrojtësi i ligjit, është zbatuesi i ligjit. Po, prandaj është generale. Okej. Për të bërë këtë gjë është general. Po, edhe në atë gjë general është. Po ndërsa se mos ka bërë në një luftë, e vetmja luftë që ka bërë ka qenë me këtë fëmijën. Eksakt. Mos harroni viktimat më të pra problematika është ky është rasti që unë uroj që ky vend të kishte dënimin me vdekje. Dhe themi sa herë sidomos ku bëhet fjalë për të miturit, por ky është rasti domethënë. Mbi të gjitha ne shohim që gjithmonë njerëzit me pushtet shohin ata që janë më të vobekt, le të themi. Ja, dëgjoj çfarë Artani tha, pajtohem tha. Që Artani është njeri i ligjit. Është njeri që e njeh mirë ligjin, e thotë shko. Ky është rasti që këta njerëz ligji dhe drejta janë dy gjëra diferente. Në rasti konkret flasim për të drejtë. Mërshme njerë. Kur del libri, ai homazhe bën, për shembull, shkonte Varrezat dhe shkon në 3 vare, shkonte nëna, shkonte babai, shkonte te pedofili i pështyn fotografinë, domethënë i bën homazhe dhe domethënë në mbas si vdiqja. Domethënë ne kemi Epsteinin këtu në lagje. Po, as domethënë. Prandaj them që ai e tregon. Dilni nëpër rrugët e Tiranës apo? Po, kishte 37 vjet kjo histori. Po prindërve ja u kishte treguar më parë këtë histori, kishte guximin t'ja u tregonte prindërve këtë histori. Prindrit i vdiqën këtu abuzoi ai, ishte jetim dhe më keqja personi që do jetonte te shtëpia e djalit, ky ishte vllai motër, erdhi ky Xhaxhai dhe Xhaxhai na i e shikon në fshat në një sken shumë të çuditshme që unë e kam në libër dhe është një sken turpi me një kafshë. Llogaritë sa perversitet kanë. Edhe ky e mbajti nuk ku ti tregonte. Satanizmin ne pas kemi këtu, ne kujtojmë se vinë që andea. Histori shumë të shëmtuara që unë ne pas kemi te dera e shtëpisë. Nuk ka nevojë të shkojmë larg, more. Shqipëria është një shoqëri botërore. Ore se ne shikojmë ata dhe themi e mban mend se nuk e lidhet. Ata mban mend, shikonim atëre botën e tretë. I shikonim ata dhe thoshim, "Ah, gjynat të shkëlqyer." Flasim pak, okay, perceptuam anën e pedofilit, po anën e të dhunuarit tani. Ç'a pson një fëmijë në atë moshë kur dhunohet nga një më i rritur? Ka një step. Do me thënë, nuk ka rritje. Rritet më. Jo vetëm ajo, ka disa reagime të ndryshme.